që duhet kishim patur për njëri tjetrin sot është respekti për ta dëgjuar njëri tjetrin dhe për të diskutuar hapur për çështjet që na takojnë ne dhe mos merremi më me çështjet që i takojnë Evropës, dhe pse ajo thot her pas here jo hapjes së negociatave. Minimumi që mund të bënte zoti kryeministër sot është që t'i shpjegonte shqiptarëve se pse që në 2018 ne vazhdojmë. Ju lutem zotëri koleg uluni, kush nuk dëshiron të arrijë në këmbë të dal në salla. Koleg deputet që jeni në këmbë, ose uluni ose dilni në salla. Minimumi që ai duhet të bënte është që t'i shpjegonte shqiptarëve sot pse ka që në 2018 që nuk hapen negociatat. Minimumi që zoti kryeministër duhet të bënte sot ishte të tregonte se ai nuk është i bindur që negociatat do hapen në 18 tetor 2 javë më vonë. Minimumi që ai mund të bënte ishte që të shpjegonte shqiptarëve se ky fshat, që ai e quan fshat, është fshati i atij që ka 6 vjet që e mbi zotëron dhe 20 vjet që e pushton. Minimumi që ai mund të bënte sot është që të thonte shqiptarëve se ai është pikërisht ai që e ka mbajtur vendin peng. Është pikërisht ai që në orën e tij vendi u kanabizua që prej vitit 2014, 15, 16, 17 dhe asnjë njeri nuk u mbajt përgjegjës për këtë gjë. Minimumi që ai mund të bënte sot është i shpjegonte shqiptarëve se Shqipëria është antare e NATO-s që në 2009 dhe Maqedonia e Veriut është antare e NATO-s vetëm një vit më parë. Minimumi që ai mund të shpjegonte sot shqiptarëve është se Shqipëria e humbi anijen e Bashkimit Evropian që në 2013, kur edhe Shqipëria mund të bëhej pjesë e Bashkimit Evropian. Minimumi që ai mund të bënte sot është t'i thonte shqiptarëve se ai është i paaft dhe partia e tij nuk mbjell më dot shpresë. Minimumi që ai mund të bënte sot për shqiptarët është t'i thonte që do hap krahun dhe do ndryshoj sistemin dhe mos të ketë frikë nga sistemi. Pse ke frikë nga sistemi, zoti kryeministër? Pse ke frikë nga listat e hapura? A vallë ke frikë se zoti Bushati mund të votojë më shumë se sa ti sot? A vallë ke frikë se zoti Xhafaj ndoshta mund të votojë më shumë se sa ti sot? A vallë ke frikë se zoti Majko mund të merrte më shumë se sa ti vota sot? Sepse jeni ju që e keni ndryshuar këtë kabinet. Jeni ju që vazhdoni dhe diktoni këtë qeveri. Pa asnjë socialist të vërtet. Pa asnjë kontribut të vërtet. Ke një qeveri e cila vazhdon dhe bën po të njëjta gjëra, propagandë gjithandej. Dhe ti vjen prapë i shpjegon shqiptarëve që nuk është faji jon, nuk është faji kësaj qeverie, nuk është faji i jon që Gjermania apo Franca apo Hollanda nuk na do. Nuk, po pikërisht janë ata që shpeshherë na thonë ne që problemet e tyre vijnë pikërisht nga ne. Vijnë pikërisht nga ne sepse jemi ne ata që shkojmë dhe emigrojmë dhe shkaktojmë problemet të cilat nuk kemi krenar. Jemi pikërisht ne dhe ky kryeministër që e ka bërë këtë vend që shqiptarët të largohen masivisht. Është pikërisht ky kryeministër që është delja zezë sot, që nuk po i lejon shqiptarët të hyjnë në Bashkimin Evropian. Është pikërisht ky kryeministër që nuk tregohet i sinqert dhe vazhdon të gënjejë her pas here. Por çfarë duhet bërë sot? Ne duhet patjetër ta ndryshojmë sistemin. Ne duhet të bëjmë çdo gjë që të ndryshojmë sistemin. Ne nuk duhet i druhemi ndryshimit të sistemit. Përse? Sepse e vetmja vot e lirë që do vi këtu në parlament dhe të vetmi njerëzit që do e përfaqësojnë këtë kuvend do jenë njerëzit, ata që do kenë mundësinë e fundit për të patur mundësinë për të përfaqësuar në kuvend. Sot çdo qytetar ka humbur besimit e vota e lirë, ka humbur besimit e institucioni votës. Sot çdo qytetar ka humbur besimin se ne kemi një demokraci funksionale. Sot ne duhet bëjmë çdo gjë të pamundur për ta rikthyer besimin te qytetarët. Që në momentin që unë vendosa në listën e Partisë Demokratike, kam patur vetëm një synim dhe nuk lëviz nga ky synim asnjë centimetër. Arsyeja pse jam futur në politikë dhe vazhdoj të qëndroj këtu, pra aq sa kohë më jepet mundësia, është pikërisht për të shtyrë agjendën evropiane, për të çuar përpara ëndrrën e vetme të shqiptarëve.
Çdo hap që kanë bërë deri më sot, e kanë bërë me këtë idealizëm dhe me asgjë tjetër në mendje. Vendimi final për çeljen e negociatave nuk është fitore për partitë apo për kryetarët e partive. Qëllimi për të futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian është në një interes që shkon përtej partive dhe individëve. Nuk është ushqim për militantët për të lavdëruar veten apo për të hedhur baltë mbi kundërshtarin. E vërteta është se ky mentalitet drejtshkurtër militantesk ka prodhuar kriza të vazhdueshme dhe Shqipëria e ka pësuar, duke zvarritur të gjitha proceset e nevojshme për zhvillimin e vendit. Është pikërisht kjo elitë politike që ka mbjellur pesimizëm duke bllokuar transformimin e Shqipërisë. Kolegët e mi të opozitës gjithashtu ndjen kaq patriot të ndershëm që thonë sot me plot gojë që reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore janë dy reforma që mbajtur në këmbë pikërisht nga këta deputet. Ne do jemi opozita e parë e këtij vendi që në 30 vite tranzicion vendosën të vënë vendi përpara partisë. Ne jemi rebelët e parë të këtij sistemi të kalbu që ka skllavëruar shqiptarët pas partive dhe ka mbytur besimin dhe shpresën te vota e lirë dhe te ardhmja evropiane e vendit. Ndihem krenare që jam nismëtare e kësaj rezolute, bashkëregjisht me kolegët e Kuvendit, që ne t'i çojmë përpara detyrat tona dhe si adetar në radhë të parë, duke vendosur interesin e vendit mbi çdo gjë tjetër. Nuk do punoj asnjë ditë kundra përparimit të Shqipërisë. Nuk do punoj asnjë ditë që të mbaj zvarr vendin tim dhe t'ia lej pushtetin atyre që e kanë shkatruar deri më sot. Betejë e vështirë është, por jo e pamundur. Sistemi tanishëm është sistemi atyre që e kanë shkatruar Shqipërinë, me luftra politike të ashpra, që e kanë përdorur këtë sistem për të akumuluar pushtet dhe kanë vënë para tyre interesin personal. Ky sistem është shfrytëzuar dhe keqpërdorur deri në fund nga kryetarët e partive. Ne nuk do ndalemi asnjë ditë duke thënë se ky sistem është sistemi më i keq që ka njohur Shqipëria. Edhe ndonse kanë ardhur shumë gra në këtë parlament, demokracia e vendit është varfëruar dhe ne nuk mund t'i shërbejmë më dot këtij qëllimi. Të nderuar kolegë, dua të mbajmë mend se edhe pse jam në opozit, luftova për çeljen e negociatave. Edhe pse jam në opozit, dua të sjell një shembull të ri të një gruaje që lufton përballë një shoqërie maskiliste për të bërë diferencën përballë atyre që nuk e duan përparimin në Shqipëri e të shoqërisë shqiptare. Edhe pse jam në opozit, dua që Shqipëria të ketë mundësitë dhe të realizojë të gjitha projektet që sjellin në zhvillim ekonomik e mirëqenie në shoqëri. Unë nuk jam ushqyer me bukën e kalbur që të dua partim përpara vendit tim. Prandaj, pritshmëria ime është për një vendim final pozitiv për Shqipërinë, por të kushtëzuar. Një vlerësim negativ për Shqipërinë do t'i shtynte shanset tona së paku 3-4 vite. Ndërkohë që brenda vendit keqeverisja si model do të mbetej e paprekshme. Ndërsa vala e pesimizmit mund të ekstremizohet dhe të kthehet pjesërisht në një investim anti-evropian dhe anti-amerikan. Vërteta është që vendimi duhet të merrej që prej vitit 2017. Po, problemet tona të brendshme e shtyn që në qershor të 2018-s dhe më pas në tetor të 2019-s. Nga viti 2018 deri tani, në aspektin e demokracisë funksionale, Shqipëria ka bërë hapa pas. Doshtoi me zgjedhjet lokale, ka rritje të raportimeve për shkelje të drejtave njeriut, ka presion mbi mediat, si dhe ka një opozit të gjumtuar që sillet në mënyrë destruktive dhe jashtë institucioneve të përfaqësuese. Gjithsesi, gjatë kësaj periudhe ka patur një progres të lehtë në ecurinë e vettingut, në drejtësi, krijimin e KLP-s, KLG-s, KED-s dhe ecurisë drejt korrumit të gjykatës kushtetuese, por ende nuk ka rezultate në luftën ndaj korrupsionit. Dënimi i vetëm i bërë si maskimi një dënimi të një zyrtari të lartë ishte dështim përballë një realiteti të hidhur të viteve të fundit, ku rritja e grupeve kriminale në valjen e mbjelljes së kanabisit, që në fakt kanë ndikuar negativisht në ekonomi dhe në tregun konkurrues, por edhe në perspektivën tonë evropiane, ka mbetur pa autor dhe pa përgjegjës. Si qytetare e Kuvendit, unë e di dhe e pranoj se vendimarrja që do merret për Shqipërinë nuk është statike
dhe midis të gjitha opsioneve, më shumë Europë në Shqipëri do të na bënte mirë të gjithëve. Përfshi forcimit të demokracisë dhe stabilitetit në rajon. Ndaj, pritshmëria ime është për një vendim pozitiv. Ndaj, unë kam bindje